Kjara titull zgjodh lidere e shtëpisë së famshme në Shqipëri. Për këtë së fundi ka bërë një reagim ish-banorja Kevina Kthjella, e cila ka ironizuar prezantuesen e ka hedhur disa kunja për të. Tipo je punëtore e madhe, e mbaj me në Kjara në gjithë ditën pastroi tavolinën, ndërko pjatat e lavamani, laje shpër laje, rregullo krevatin e tjerë, nuk e ngrinte kokën një herë e shkreta veç duke pastruar, e kishte shumë problem pislëkun, tha ajo. Ajo më pas postoi një tjetër video në Insta Story, ku ishin Luizi e Kjara duke folur për një bluzë që mbante artisti Shkodran. Bluza ishte Kevinës, ndërsa ajo shtoi: "E më Kjara bukuroshe, por kur merrni gjërat e mia brenda të pëlqenin, shumë e dashur je."